Kukuvajkat që gjuajnë natën. Të gjitha krijesat në tokë janë krijuar me karakteristika të mrekullueshme edhe aftësi mahnitëse. Secili prej nesh mund të shohë lloje të larmishme të këtyre krijesave, cilësitë edhe vetitë e tyre të ndryshme. Ekzistojnë rreth 10.000 lloje të ndryshme zogj, të cilët janë krijuar në mënyrë të përsosur, edhe secili prej tyre ka karakteristika mahnitëse. Një prej mbretërisë së mrekullueshme të zogjve është kukuvajka. Pjesa më e madhe e kukuvajkave janë aktive gjatë natës. Nata është kohë fshehjeje edhe gjumi për shumicën e qenieve të gjalla. Por për kukuvajkën është koha e gjuetisë. Të gjitha veçoritë e tyre janë krijuar për t'u bërë të mundur fluturimin me lehtësinë e errësirë. Nuk duhet harruar se një krijesë që lëviz natën duhet të jetë e aftë të lëviz pa bërë zhurmë. Por pjesa më e madhe e zogjve bëjnë zhurmë kur fluturojnë. Për shembull, zhurma që bëjnë krahët e mjelmës kur ajo fluturon mund të dëgjohet nga një distancë e largë. Krahët e shumë zogjve të mëdhej bëjnë zhurmë gjithashtu gjatë fluturimit. Zhurma gjatë fluturimit është një pengesë e madhe, sepse gjahu e ndjen sulmin që po i afrohet. Por ky problem nuk ekziston për kukuvajkën që fluturon natën, edhe kjo fal strukturës së veçantë të pendëve të saj. Pendët e saj janë të butë dhe pjesa fundore e pendëve të fuqishme të krahëve ka një strukturë me thek që i krijon mundësinë të fluturojë. Sipërfaqja e butë e pendëve të krahëve e sfumon zhurmën, edhe kështu kukuvajka fluturon pa bërë më të voglën zhurmë. Një karakteristikë tjetër e mrekullueshme e kukuvajkës është struktura e syve të saj. Sytë e kukuvajkës janë të mëdhenj dhe të vendosur në anën e përparme të kokës së saj. Tek disa lloje kukuvajkash, sytë përbëjnë 5% të peshës totale të trupit. Ky është një raport vërtet i madh. Nëse ne do të kishim të njëjtin raport, sytë tanë do të kishim për masa të një qitroje. Fakti që sytë e kukuvajkës janë të vendosura në anën e përparme të kokës i mundsojnë asaj një shikim stereoskopik me kënd të gjerë. Kjo do të thotë se ajo mund të shohë një objekt me të dy sytë në të njëjtën kohë. Fal këtij të pari, kukuvajka mund të përcaktojë me saktësi largësinë duke i parë objektet në 3 dimensione. Disa lloj kukuvajkash janë të afta ta zgjerojnë fushën e tyre të parit duke rrotulluar kokën 180 gradë edhe duke parë kështu çfarë gjendet pas tyre. Kjo jo vetëm që i mbron këta zogj nga grabitçarët, por u jep mundësinë të përcaktojnë me saktësi vendodhjen e presë së tyre. Ky krijim i përsosur i kukuvajkave mund të shihet edhe tek aftësia e tyre e lëvizjes së qafës. Qafa e kukuvajkës është pothuajse e padukshme, sepse fshihet nga pendët e saj të gjatë edhe elastik. Në qafën e saj gjenden 14 ruaza, që është 2 fishi e ruazave që gjendet tek qafa e njeriut. Karakteristikat që i përmbledhëm shkurtimisht janë fakte të qarta të krijimit. Zoti i plot fuqishëm i ka krijuar kukuvajkat me të gjithë karakteristikat e tyre të përsosura. Çdo qenie e gjallë në natyrë na jep prova për mjeshtrinë krijuese të Zotit edhe dijen e tij të pakrahasueshme. Allahu është ai që ka krijuar 7 qiej edhe prej tokës po aq sa ata. Urdhri i tij zbret përmes tyre, që ju ta dini se Allahu është i plot fuqishëm, edhe se ai përfshin gjithçka në diturinë e tij.
Fluturat me njohuri optike. Fizikantët përmendin 3 ligje themelore të optikës së rrezës së dritës. Sa më pingull të bien rrezet e dritës mbi sipërfaqe, aq më shumë ngrohet ajo. Nëse drita e diellit bie mbi 2 sipërfaqe në të njëjtin kënd, këndi më i errët do të ngrohet më shpejt. Një sipërfaqe pasqyruese e pasqyron dritën në të njëjtin kënd ku bie drita. Studentët e fizikës i din këto ligje, por ka shumë njerëz sot që nuk i din këto të vërteta shkencore. Ata nuk e din se si këto ligje ndikojnë tek jeta e tyre e përditshme. Por ka dhe disa qenie të tjera të gjalla që i din këto ligje shumë mirë. Fluturat. Fluturat i përdorin ligjet e optikës në jetën e tyre të përditshme. Të gjithë i pëlqejnë fluturat. Këto krijesa me ngjyrat e tyre të ndritshme, edhe mënyrat delikate të fluturimit të tyre, janë një prej bukurive që Zoti ka krijuar për ne. Megjithatë, përveç pamjes së tyre të jashtme, fluturat zotërojnë mjaft veti të tjera mahnitëse. Ndonjëherë këto krijesa që e kanë jetën të shkurtër bëjnë disa llogari të habitshme. Për shembull, flutura Kolias nuk mund të fluturojë nëse temperatura e trupit të saj bie nën 28 gradë Celsius. Në këtë rast, ajo i shtrin krahët e saj menjëherë dhe kthehet me shpinë nga dielli që të marrë rrezet e tij pingull. Kur merr ngrohtësinë e mjaftueshme dhe temperatura e trupit rritet mbi 40 gradë, ajo kthehet 90 gradë rreth boshtit të saj. Tani rrezet e diellit bien mbi të horizontalisht dhe temperatura e trupit fillon të bjerë. E veç kësaj, disa lloj fluturash kanë pika të mëdha të zeza me luspa në ato pjesë ku krahët e tyre janë më afër me trupin. Sipas ngjyrës së tyre, këto luspa mund ta përshtatin temperaturën në nivelin maksimal ose minimal. Ne të gjithë kemi parë flutura që i hapin dhe i mbyllin krahët e tyre në diell, si të ishin duke u munduar të kapnin një kënd të veçantë. Pikat e zeza tek trupat e këtyre insekteve i ndihmojnë të thithin rrezet e diellit. Duke përshtatur lëvizjen e hapjes edhe mbylljes së krahëve në drejtimin e rrezeve të diellit, flutura rrit temperaturën e trupit të saj. Njerëzit përdorin pasqyra dhe thjerrza të lukta që t'i përqendrojnë rrezet në një pikë të caktuar. Në mënyrë të ngjashme, fluturat pieris i vendosin krahët e tyre në një kënd, tamam si një thjerrës, që u lejon t'i përqendrojnë rrezet e diellit në ato zona ku kanë më shumë nevojë për nxehtësi. Që të realizohet kjo, duhet të kesh njohuri mbi optikën. Këto flutura nuk kanë dieni për fizikën apo optikën. Madje nuk kanë fare dieni për ligjet e fizikës apo për këndin, i cili i ndihmon t'i marrin rrezet e diellit në mënyrën më efikase. Ashtu si të gjithë krijesat në univers, Zoti i ka krijuar fluturat me të gjitha sistemet e sofistikuara që atyre u nevojiten për të jetuar. Zoti mbron dhe sheh gjithçka që ka krijuar. Ai u jep këtyre krijesave vetitë e duhura se çfarë duhet të bëjnë që t'i ngrohin trupat e tyre. Ati i përket gjithçka që gjendet në qiej e në tokë. Allahu është ai që nuk ka nevojë për askënd. Ai është i plot fuqishmi, i falendëruari. Argumentet që dëshmojnë për ekzistencën e Zotit janë kudo. Cilën do bim apo kafshë të studiojmë, rezultati do të na tregojë gjithmonë për realitetin e krijimit të përsosur. Të gjitha qeniet e gjalla kanë aspekte të panumurta, të pazbuluara
edhe se cili prej tyre krijohet për një qëllim të veçantë. Çdo qenie gjallë mbart në trupin e saj faktet krijimit. Çdo individ i arsyeshëm duhet të meditojë për krijimin e Zotit, ta lavdërojë edhe ta lartësojë atë gjithmonë. Ky është Allahu, Zoti juaj. Nuk meriton të adhurohet askush veç Tij, krijuesi i gjithësisë. Prandaj adhuroni vetëm atë. Ai është mbikëqyrës i çdo gjëje.